Ujrat e mbledhura gjatë ditëve të fundi si shkak i rreshjeve të shiut, të përzierë me mbeturinë të shumta të grumbulluara, kanë bërë që të bllokohet kolektori kryesor, duke bërë që panorama e cila ofrohet përgjatë kanalit tek ish shtëpia Mushkajës të jetë e tillë. Krahas kanalit anësor dhe rruga e mbushur me gropa është një tjetër shqetësim për banorët e zonës, të cilët në ditë të tilla e kanë thuajse të pamundur qarkullimin. Besimin e kanë humbur tek të gjitha institucionet, e veçanërisht tek pushteti vendor, i cili disa herë ka premtuar për rikonstruksion të rrugës, por ende e premtime vetëm në letër. Mes mbeturinash, kanale plot insekte dhe pa infrastrukturë, është panorama e cila po vjen nga kjo lagje, që vitet e fundit është populluar duke patur qindra banorë që jetojnë aty, paguajnë taksa për nuk marrin shërbime. Një muaj më parë kjo zonë u përmbyt, por as atëherë as një vëmendje për banorët, të cilët duket se nuk jetojnë në territorin e bashkisë Shkodër.